Horoskopi për ditën e njëjtë, 16 korrik 2026. Le të fillojmë me shenjën e parë, me shenjën e Dashit. I dashur Dashi, në këtë ditë do të kesh një dëshirë të ngrohtë që të lidhesh me njerëzit që ka do zemra dhe të dëshirosh të ndash kujtime të bukura. Sot je i përkushtuar familjes dhe shtëpisë. Do t'jesh i aftë për disa çështje të vjetra shtëpiake t'i zgjidhësh dhe duke sjellë harmoni aty ku jeton. Shëndeti dhe puna. Do ta keni dëshirën të investoni tek vetja. Ndoshta dëshiron të blesh ndonjë ushqim cilësor apo ta organizosh ditën tënde në një mënyrë më efektive. Hëna lëviz në sektorin tuaj të punës dhe mirëqenies fizike më vonë dhe kjo do të sjellë një ndryshim në energjinë tuaj, ku ju do të jeni shumë të fokusuar tek detyrat praktike dhe kujdesin ndaj trupit. Për sa i përket dashurisë, do të dhuroni dashuri pa rezervë dhe kjo do t'ju kthehet mbrapsht me shumë dashuri. Financat tuaja janë të mira. Kujdes me shpenzimet e pamenduara për gjërat sipërfaqësore. Ky është një moment ideal që të nisësh një regjim të ri ushqimor, ndoshta edhe një dietë. Për sa i përket ngjyrës me fat është e bardha, ndërsa koha me fat është në mëngjes. Demi, i dashur Demi, në këtë ditë do të kesh një shtysë shumë të fortë që të bësh ndryshime në jetën tuaj. Kohët e fundit ndoshta të është dukur sikur jeta është bërë pak monotone apo do ke një farë ngjecje dhe sot kërkon me ngul që ta aktivizosh këtë jetë ta bësh më të gjallë. Do të bësh disa biseda të ngrohta me njerëzit përreth teje. Ato do t'ju shikojnë drejt në sy. Do të arrini të krijoni lidhje të rëndësishme, të cilat do t'ju shërbejnë në punë, por edhe në jetën personale. Lëvizja e hënës në mbrëmje ju fal një dozë të madhe vetbesimi dhe energjie. Është pikërisht një moment shumë i mirë që t'i kushtosh vëmendje partnerit në dashuri. Për sa i përket parave, investoje kohën në projekte afatgjata. Për sa i përket shëndetit, është mjaft i mirë, sidomos nëse gjen kohë që të shlodhesh në anën shpirtërore. Mund ta bësh duke dalë në natyrë ose duke qëndruar me njerëzit që ju do zemra. Për sa i përket ngjyrës me fat është kafe, koha me fat është pasdite. Binjakët. Dita sot do të jetë e mbushur me plot ide të bukura. Në pjesën e parë të ditës, ti do t'i përkushtohesh planeve dhe mendimeve të bukura. Hëna do të fillojë të zhvendoset në shtëpinë tuaj të katërt dhe dëshira për të kaluar nga fjalët në vepra do të rritet. Nuk do të mjaftohesh më me teori, por do të kërkosh zgjidhje konkrete, sidomos për sa i përket marrëdhënieve familjare. Në këtë ditë do të jesh një mbështetje për të afërmit e tu. Madje mund t'i dhurosh edhe 2-3 këshilla. Kjo periudhë ju fton që të organizoni vendin ku jetoni, të vendosni atë paqen e brendshme dhe të krijoni një hapësirë të ngrohtë që do t'ju shlodhë mendërisht. Për sa i përket punës dhe financave, projektet tua të përditshme ju sjellin fitime të mira. Shëndeti, përqendrohuni pak tek gjumi, mos e lëni mangët dhe krijoni qetësinë mendore. Në dashuri do të kesh nevojë që të forcosh pak lidhjet me partnerin. Bëj një bisedë dhe afrohu më shumë. Ngjyra me fat është blu. Koha me fat është rreth orës 19. Gaforja. E dashur Gafore, ti do të shkëlqesh me mënyrën tënde se si ti komunikon me të tjerët.
Njerëzit ndjekin hapat tuaj dhe ju dëgjojnë me vëmendje. Disa probleme të vështira do të jenë të lehta për të zgjedhur sot. Hëna hy në sektorin tuaj të komunikimit dhe ritmi juaj mendor do të përshpejtohet. Kjo do të thotë që është një kohë e mirë që të hapësh bisedat me partnerin apo me një mik për një gjë që ju ka shqetësuar. Një komunikim i mirë do të bëjë vërtet mrekulli, do të largojë dhe çdo hije dyshimi. Puna dhe projektet e reja do t'ju mbushin me energji të madhe dhe do t'ju hapin dyer të reja për përfitime financiare. Sot do të jeni entuziast dhe kjo do t'i shërbej edhe në shëndet. Për sa i përket ngjyrës me fat, është e bardhë dhe e kaltër. Koha me fat është paradite rreth orës 10:45. Luani. Luani ndoshta sot do të jetë pak në dyzim. Nga njëra anë, kërkon nevojën për të patur shoqëri dhe për të ndarë përgjegjësitë me të tjerët, kurse nga ana tjetër dëshiron të marrë vendime të pavarura. Kjo është një përplasje. Megjithatë, ka një lajm të mirë për ju, se ju do të gjeni një mënyrë shumë kreative që t'i kombinoni të dyja këto dëshira pa krijuar përplasje dhe tensione. Kur hëna të largohet nga shenja juaj, nxitimi dhe ngarkesa emocionale e ndjerë kohët e fundit do të fillojnë të fashiten. Në këtë ditë është një kohë e mirë për të kujdesur për veten tuaj, pa pritur që të tjerët ta bëjnë këtë gjë. Një aktivitet i thjeshtë do t'ju ndihmojë të rigjeni ekuilibrin e humbur. Për sa i përket financave, bëhuni pak të matur sot dhe mos e lëshoni dorën. Shëndeti kërkon pak qetësi dhe pushim. Në dashuri, ruajtje e pavarësisë do të sjellë harmoni. Ngjyrat me fat janë krem dhe e zezë. Koha me fat është mbrëmje rreth orës 22. Virgjëresha. E dashur virgjëresh, në këtë ditë do të karakterizohesh nga një energji për sa i përket lidhjes tuaj me miqësinë, dashurinë dhe punën. Pjesa e parë e ditës kërkon që ti të jesh pak i tërhequr. Kjo tërheqje e përkohshme do të ndihmojë të ringarkosh bateritë tuaja shpirtërore. Gjithçka do të ndryshojë pozitivisht. Më vonë do të ndjeni një shpërthim të vërtetë energjie dhe një dëshirë të madhe për t'u lidhur dhe për t'u argëtuar me të tjerët. Do të marrësh përsipër një rol mbrojtës ndaj dikujt që e doni shumë. Kjo gjë do t'ju bëjë të ndiheni mjaft mirë dhe të plotësuar. Financat tua do të përfitojnë nga ky kthjellim mendor. Për sa i përket anës sentimentale, prania juaj dhe vëmendja është magnet edhe për partnerin tuaj. Shëndeti vjen drejt përmirësimit. Ngjyrat me fat e kuqe. Koha me fat rreth orës 2:30. Peshorja. E dashur peshore, sot dita për ju do të ketë kontakte të ngrohta miqësore. Do të ndihesh optimiste, sidomos drejt një marrëdhënie dashurie. Megjithatë, me hënën që kalon në sektorin tuaj të privatësisë, vjen dhe nevoja për pak reflektim dhe pushim për 2 ditët e ardhshme. Ky është momenti perfekt për të shkëputur nga zhurma e përditshme dhe për të gjetur atë paqen e brendshme. Një njeri që qëndron pranë jush ka nevojë për mbështetjen tuaj. Bëheni pa rezerva. Ndërkohë që duhet të planifikoni disa synime afatgjata për sa i përket
punës dhe sigurisë financiare. Shëndeti juaj do të përfitojë nga izolimi i shëndetshëm dhe paqësor. Ngjyra me fat është e bardhë dhe bezh. Koha me fat është rreth mesditës. Akrepi. I dashur akrep, sot ti dhe instinktet nga të cilat karakterizohesh do të jeni në një harmoni. Do të arrish të përmirësosh marrëdhëniet personale. Do të bëhesh më sensitiv, do t'i kushtosh vëmendje dhe do të bësh disa lëshime të vogla që mund të vlerësohen pafund nga ana tjetër. Ju keni ndjenja të thella për njeriu e zemrës. Edhe pse në mëngjes ndoshta mund të ndihesh pak i ngarkuar nga puna, përgjegjësitë apo qëllimet që ngarkon veten, gjatë ditës gjithçka do të fillojë të lehtësohet. Kalimi i hënës në sektorin tuaj shoqëror do të ketë një ndikim mjaft çlirues. Do të gjeni një mbështetje me miqt dhe me të afërmit tuaj. Për sa i përket financave, bashkëpunimi dhe idetë e përbashkëta mund t'ju çojnë drejt suksesit. Shëndeti është shumë i mirë. Keni energji pozitive dhe këtë po e merrni dhe nga të tjerët që ju rrethojnë me dashuri. Ngjyra me fat është vishnje. Koha me fat është rreth orës 6 deri në 8 të pasdites. Shigjetari. Për shigjetarin, dita sot është shumë e mirë për të bërë plane për të ardhmen. Do të ndjesh me shumë shpresa, madje do të mendosh të ëndërrosh dhe të prekësh dëshirat e tua profesionale. Hëna do të fillojë të zhvendoset drejt sektorit tuaj të karrierës dhe reputacionit, duke kthyer vëmendjen dhe qëllimet tek gjërat më konkrete. Do të ndihesh sikur je në një pozicion ku duhet të marrësh drejtimin për të udhëhequr në një projekt. Çështjet e financave do të kenë zgjidhje shumë të mira sot. Gjithashtu, edhe shëndeti do të gjejë përgjigje tek gjendja juaj fizike e lidhur me natyrën. Dilni një xhiro në natyrë ose pranë detit të çlironi stresin dhe të mbusheni me energji. Në dashuri, mbështetja reciproke ju bën që të ndiheni mjaft mirë. Ngjyrat me fat është gri dhe jeshile. Koha me fat është rreth orës 11 paradite deri në 1 të drekës. Bricjapi. I dashur bricjap, sot do të jesh shumë sensitiv. Do të dhurosh pafund dashuri dhe ngrohtësi në marrëdhëniet tua. Keni një dëshirë të pastër të kujdeseni dhe për nevojat tua personale përveç se për të tjerët. Kjo do të thotë që do të shkoni drejt gjetjes së një ekuilibri. Ky ekuilibër ju nevojitet sot më shumë se kurrë. Lidhjet me njerëzit rreth jush janë tepër të mira. Ju i mbështesni dhe i ndihmoni të tjerët në anën emocionale. Lëvizja e hënës drejt sektorit tuaj shpirtëror do të ngrej humorin dhe do të zgjojë një dëshirë për të provuar aktivitete që thyen atë rutinën e përditshme. Për sa i përket romancës, mund të kaloni momente shumë të mira. Në planin e punës dhe të financave, me përqendrimin e duhur, do të vendosni një rregull që kohët e fundit ju ka shkaktuar pak kaos. Shëndeti në përgjithësi është i mirë dhe ndihesh vital. Ngjyrat me fat janë e verdhë dhe blu. Koha me fat është pas orës 15 të pasdites. Le të kalojmë tek ujori. Për ty ujor, dita rezervon energji të veçantë.
Kjo energji do të ndihet në shëndetin tuaj. Ti duhet të organizosh ambientin tuaj personal dhe duhet t'i përkushtosh më shumë vullnet dhe dashuri një pune, të cilën nuk është se e ke me shumë dëshirë. Edhe pse je i fokusuar në gjërat e tua, marrëdhëniet me të tjerët nuk duhet i lësh pas dore sot. Ndjen një dëshirë për të bërë shtylla e fortë e dikujt, të një personi që e dashuroni me gjithë shpirt. Më vonë, kur hëna të hyjë në sektorin e intimitetit, ju do të ngadalsoni ritmin dhe do të këshillohet nga yjet që të mos nxitoni. Në vend që të bëni hapa të pamenduar, është mirë që të analizosh gjërat me shumë kujdes. Financat kërkojnë pak të jesh një strateg më i mirë dhe shëndeti të kërkon pak qëndrueshmëri duke të shmangur lodhjen e trupit. Për sa i përket ngjyrave me fat, është bluja e çelët dhe vjollc e hapur. Koha me fat është pasdite rreth orës 2. Peshqit. Peshqit sot do të kenë një nevojë të madhe që të organizojnë disa çështje që kanë të bëjnë me karrierën. Me lëvizjen e hënës do të vihet fokusi tek jeta juaj sociale dhe marrëdhënie të ngushta. Për sa i përket marrëdhënieve romantike, duhet të bisedosh hapur dhe pa doreza me partnerin apo me mikun tuaj më të afërt. Në fakt, nuk është se do të kërkoni fjalë të bukura apo premtime boshe, por ju kërkoni zgjidhje reale dhe konkrete për çdo problem që ju është shfaqur. Në përgjithësi sot rrezatoni një energji të mirë dhe njerëzit rreth jush do ta vënë në re. Do të ndjeni një lloj misioni jetësor i cili ju fal lumturi të madhe. Ndoshta ka të bëjë me njerëzit pranë jush. Shëndeti është shumë i mirë, ndërsa financat mund të kenë një përmirësim të lehtë. Për sa i përket ngjyrave me fat, është bezh dhe e bardhë. Koha më me fat është rreth orës 20:30 të mbrëmjes.